Spitali Rajonal Memorial i Fierit ka nisur fazën e parë të shërbimeve, ku deri më tani janë kryer 100 konsultat e para. Janë realizuar 2 kirurgji dhe janë të shtruar rreth 18 pacient. Kryeministri Edi Rama dhe Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu zhvilluan një vizit në këtë spital. Për operacionin. Për sukses. Teksa u shprehu mirënjohjen stafi turk, Rama tha se ky spital do të funksionojë si një qendër e transferimit të dijes. Nuk është thjesht çështje e një spitali edhe një shërbimi më shumë, që nuk diskutohet dhe shumë e rëndësishme, por është mbi të gjitha transferim i dijes, edhe në një farë mënyre misioni juaj është i dyfisht edhe për të shërbyer siç bëni zakonisht, po edhe për t'ju përcjell kolegëve shqiptarë gjithë të dijen dhe eksperiencën tuaj. Ne duam që ky spital të jetë si një qendër e transferimit dijes edhe për spitalet e tjera dhe për personelin shëndetësor në spitalet e tjera. Gjatë inspektimit nuk munguan as batutat mes kryeministrit dhe stafit shëndetësor. Ministrja e Shëndetësisë bëri me dije se në këtë spital do të implementohet dhe platforma e digitalizimit. Tashmë kemi edhe një plan se si do shtrim gjithë platformën e digitalizimit. Pra duam që të marrim dhe kuazojmë praktikën e eksperiencën turke, sepse kam një sistem shumë kompletuar, ku edhe në drejtori tashmë na e ka prezentuar dhe besoj që do të aplikojmë së shpejti. Po do të jetë në vërtet fantastike sepse bëhet gjithë organizimi punën në spital, që nga hyrjet në sistem, tek farmaceutika, imazhëria dhe gjitha. Spitali Rajonal Memorial i Fierit pritet të ketë mbi 12.000 të shtruar në vit dhe rreth 2.000 do të jenë ndërhyrjet kirurgjikale të planifikuara.